Jemi këtu sërish në studio për të vijuar edhe me temën e ditës për ditën e sotme. Ne e prekëm edhe dje, kemi prekur edhe para disa ditësh në fakul, kemi bërë një kronik. Unë nuk e di nëse kronikën mund ta kemi gati. Gjykata e Pogradecit do të mbyllet, është më mirë apo më keq në flasim për qytetarët, për banorët e rrethit të Pogradecit. Do jetë më mirë apo më keq për ta që qyteti Pogradecit mos të ketë një gjykatë të shkallës së parë. Pra, gjykata e shkallës së parë do të kalojë në Korçë, do gjykata e apelit administrativ kalon në kryeqytet, pra në Tiranë. Pra, duhet të thënë dhe duhet përmendur se edhe për një vërtetim të vogël që duhet nga bashkia, apo qoftë edhe për një procedim penal, apo për çdo gjë, duhet që të shkoni në gjykatën e Korçës apo të Tiranës, ku minimumi ka vonuar deri në 30 ditë një përgjigje nga gjykata, tashmë do të duhet të presin edhe për vite me radhë. Mund të filloj edhe një lloj selektimi, pra si që thamë edhe dje në emision me tëftuarit tanë, me tre avokatët e dhomës të avokatisë. Ne presim opinionin dhe komentit tuaj lidhur me temën e ditës në numrin ton të celularit 069 29 26 688. Gjithashtu të dërgoni mesazhe në të njëjtin numër në WhatsApp. Numri me 665 do të më mëngjes, patjetër që do të jetë më keq për ne, sepse nuk e kemi të gjithë mundësinë që të shkojmë në Korçë apo në Pogradec çdo ditë për të ndjekur të drejtën tonë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit. Tre lidhur me temën e ditës. Do të përmendoj një për emisionin që bëni. Faleminderit. Është një ditë shumë e bukur. Faleminderit shumë. Por po shikoj pak temën e ditës, gjykatën e Pogradecit dhe nuk bëhet më të mbyllur. Për mendimin tim. Pse mendoni se nuk është mirë? Por sepse gjykata është një zgjedhje për gjithë popullin. Dhe në gjithë ata njerëz që kërkonin të drejtën e tyre. Në gjykatë. Po, pra, të drejtë mund të gjenë gjykatë. Po, dhe tashmë që ata të shkojnë të ndjekin të drejtën e tyre, do t'ju duhet më shumë kosto dhe më shumë kohë. Okej, okej, dakord jam, por nuk është gjëja më e mirë të mbyllën këto. Kuptoj, mirë, falenderoj shumë që ishte pjesë e emisionit. Uroj një ditë të mbarë. Okej, të mira, suksese dhe juve. Faleminderit. Të rendjekim kronikën dhe më pas rikthehemi sërish në studio. Me hartën e re të gjyqësorit, më tepër se gjykatësit, ata që humbasin financiarisht janë qytetarët, të cilët krahas rriteve të shpenzimeve do të harxojnë më shumë kohë në zbaritjen e çështjeve gjyqësore. Marinela Kaçori, drejtuese e dhomës avokatisë së Pogradecit, tha se avokatët e Pogradecit janë drejtuar me një notë proteste Këshillit të Lartë të Gjykatës për shkrirjen e gjykatës së shkallës së parë në Pogradec, e cila bashkë me prokurorinë, sipas hartës së re gjyqësore, zhvendosen në Korçë. Gjithashtu, Kaçori na përmend dije se protestat do të vijojnë më tej deri në bojkotin e çështjeve gjyqësore, ku prania e avokatëve është e detyrueshme. Nga ana e Këshillit të Lartë Gjyqësor është propozuar një hartë e re gjyqësore për të organizuar sistemin gjyqësor në Shqipëri, ku midis të tjerash është vendosur dhe mbyllja e gjykatës së rrethit gjyqësor Pogradec, gjykatës së apelit Korçë dhe gjykatës administrative të shkallës parë Korçë, si tre gjykata të rëndësishme të rajonit juglindor. Duke u gjendur para këtij fakti dhe duke pasur parasysh pasojat që sjell kjo mbyllje, së pari ne si avokat të dhomës vendore Pogradec ju drejtuam me një notë proteste KLG-s, Ministrisë të Drejtësisë, Komisionit Ligjeve për Djenjë dhe Këshillit të Ministrave dhe Kryeministrit, duke pasur parasysh pra si shtan pasojat që vinë nga ky riorganizim. Kjo notë proteste ishte hapi parë që ne ndërmorëm për të kundështuar këtë vendim. Në bazë të ligjit për organizimin e pushtetit gjyqësor, gjykata e Pogradecit mbetet si një gjykatë deg, e cila funksionon së paku me tre gjyqtar, duke pasur parasysh ngarkesën dhe numrin e çështjeve që ka kjo gjykatë deri në këto momente që flasim. Në momentin që kostot e qytetarit do të rriten normalisht dhe kostoja jone punës do të rriten. Duke pasur parasysh nivelin ekonomik, atë çka ofron qyteti Pogradecit është e pamundur që të punohet në të tilla kushte. Sepse nuk mund të rritim tarifat në vlera maksimale apo në vlera më të larta ku qytetari nuk mund ta përballoj. Dhe për rjedhoj, mbyllja e një gjykate afër qendrave tona të punës të thotë dhe mbarimi profesionit avokatit. Duke pasur parasysh me çka kemi ndjekur dhe deri
deri tani që dhe dhëmat e tjera e kanë kundështuar hartën e re gjyqësore, mendojmë se do të ketë një reflektim nga ana e kolegjes dhe shpresojmë shumë që do të ketë një reflektim për të riparë dhe njërë këtë riorganizim. Në qoftë se nuk do të ketë, ne do të organizojmë dhe bojkotet seancave gjyqësore duke të seancave në të cilat prania e mbrojtësit është e detyrueshme, të cilat nuk mund të zhvillohen pa praninë e avokatit, pra do të marrim masa të një proteste të përshkazuar, ndoshta në fund të pezullimin e licencave për të bërë që këto kërkesa tona të dëgjohen. Pavarësisht përpjekjeve të avokatëve, të cilët nuk pranojnë vendimin e KLG-s, nga qytetarët po kredecar nuk është parë asnjë reagim, edhe pse janë ata që do të humbasin më shumë kohë dhe shpenzime nga gjyqet në Korçë. Ndoshim të kronikën, e cila ishte pikërisht edhe lidhur me temën e ditës, e bërë me kryetarën e dhomës avokatisë Pogradecë Marinela Kaçori. Dhe mesazhet e tjera që ne kemi në numrin tonë të telefonit, është numri me 155, sa për temën e ditës, do të jetë shumë problem, imagjino, për ne që jetojmë në zonën e Mokrës, sa ne me zurë zbristim deri në Pogradecë, sa kohë do të duhet që të shkojmë që të ndjekim në Korçë apo në Tiranë. Këtu futen kostot e larta, qoftë për vendin se ku do të qëndrojmë ato 2 apo 3 netë, apo edhe për shpenzimet e rrugës, po këto shteti ka apo duhet i paguajmë ne vetë. Besoj se duhet i paguani vetë, nuk besoj se shteti në marë përsi për këtë pjesën e largësis. Numri me 921 thot, pa tjetër që është më keqë, është bërë edhe vite më parë, ka që në njëta situatë dhe më pasë rikthyen së gjykatën se e panë që nuk mund t'i përballon të do të gjitha Tirana. Numri me 924, mirë më njësë, ju përshëndes për emisionin, pa tjetër që do të jetë shumë keqë, sepse keqë është pak të thuash, po ku është populli që nuk ngrije dhe të bëhet palë me avokatët e qytetit dhe të kërkojnë të drejtat e tyre, le të bëjnë një protest paqësore populli bashkë me avokatët. Numri me 521, sa për temën e ditës, populli dhe avokatët duhet të bëhen bashkë, le të kenë bashkëpunimin e tyre, sepse qytetari sërisht ka për ta pasur në kuriz këtë pjesë. Dhe është numri me 185, për shëndetje, pa tjetër që është problem, unë nuk e di se si do ta përballoj shumica e pogradecarëve kur 80% e popullsisë në Pogradecë është me asistencë. Numri me 233, keq ka për ta pasur populli, sa avokatët do gjerë një pun tjetër, po populli shkretë si do ja bëjë. Kemi dhe mesazhet e tjera në numrin ton në WhatsApp. Tere kemi dhe numrin me 112. Populli do t'a ketë kej, se avokatët në Moskëtu në një vend tjetër do punojnë, ose do rrisin çmimin e tyre për largësi pune. Po populli i shkret që mund të ketë një hall, më shumë do i shkoj avokati se sa të zgjidh hallin. Tere numrin me 022 thot, i bie që më shtrejnë do veja avokati edhe halli që do të kemi në gjykat, se sa do na veja jo gjoba që ne mund të kemi marë dhe duhet të ndjekim në gjykat. Kështu që i bie më mirë lere fare, paguaj gjobën dhe mos shko në gjykat. Alo, mirë më njës. Mëngjes, Sara. Mëngjes, si jeni? Si ka të mirë? Mirë. Se ndjekët të ti më poshë, në ma që është keqë, është keqë për popullë. Pse me ndoni se është keqë? Po është keqë se përëm bëki një hangë, pa bëjnë se një ditë në ratë, e këtë gjukatë në flodëve shë korqë, ose ku të atë në ka shtetë. Po... Po? Ata me këtë, ore, me këtë shtetë, kemi në qëri, kemi në qanë në fëtë të sajtë, vja në qëri. Ka së kemi pritë, kemi përtim të ti, e ramë dhe zinë. Ako a përti se, unë duke në gjukatë, apo më për në gjukatë për përgatë. A po qëmë gjusë në dhjanë, e së po për njëri. E po për kushe ti, aty në atë studio, apo unë në këtë, në matë. E kuptoj. E kuptoj, për që është bëjt fjalla vetëm për dy persona, pra nuk bëjt fjalla vetëm për mua, për ty, apo e dy të tjerë. Bëjt fjalla për gjithë rrethin. A nuk për të shemi gjithë me dhjanë. La në qitë e të dhe të pasën 5.000, pa në një një një. Ja,
E kuptoj, po sa të vështirë do ta kemi ne si qytetar të Gradecit të ndjekim një çështje penale. Po pra. Po pse do t'i vuaj popullit të gjitha këto? Po normal që këtë popullin ba. Mirë, unë falenderoj shumë që ishte pjesë e emisionit. Do t'u uroj një ditë të mbarë. Dhe më të mërzit shumë për këto halët e për mirë popullit, se këtë popullit shumë e to. Për këtë atë këmë këtë tjerë, dhe ti, ti të vazhën shumë këtë popullit. Mosa që të i që. Mirë, unë falenderoj. Një ditë të mbarë. Do bëjmë hala nesh me këta tjerë. Një ditë të mbarë. Një ditë të mbarë. Një ditë të mbarë. Një Po, fiks. Alo, mirë më njësë. Mirë më njësë. Mirë më njësë, si jeni? Mirë, si jeni. Pa po se më të me të që në një po i bënë si jenë verozo. Po ju, për lidhur me gjukatë, me ndoni se do jetë një problem për popullin? Shumë, po i vëmë popullin, po ne, unë jem në e seka të bërë në një. Po, e di, po... Në konë në i shkonë në korte, ta një këtë do në së në Po vaftë vetë në Elbasan me të gasnenja, jo popullin. Kuptoj, po lidhur me këtë pjesë, ju vetë pastaj, sa do të jeni në gjendje që të ndiqni një çështje që duhet të shkoni pa tjetër në gjykatë, duhet të shkoni deri në Tiranë? Po me të të kanë përkënje me të gasnenja, me sa jetë një leka që marit? Ku ka shtetë me, është të përve shtetë me? Shqipëria, rënë duat e një velia. A që këtë po bërë me të bërë të menja, i frishi po i da njëzit prijasa, me po vdesin fëmija prijasa. A që ikonë, ja kjo e të shteti, ku ka shtetë me kjeren të flasa dhe i të vëllok të të tërë, inshallah. Hajde një rupa. Një ditë mbarë. Atëhere edhe mesajët tira numër me 023, mirë mëgjesë atë përshëndes ty dhe stafin tuaj uroj një ditë sa më të mbarë. Numëri me 900, E 61 më keq do bëhet për ne që jemi larg. Për mua kanë qenë shumë të mirë se mos psikologe me mbiemrin Çollaku. Okej, okay, patjetër. Dhe mesazhet e tjera që kanë mbërritur në numrin tonë është numri me 160 ku thotë që patjetër do jetë shumë keq. Sara nuk e di se si do ja bëjmë, si do i zgjidhim hallet tona. I bie që dhe ne kur të shikojmë në gjykatë do filloj një lloj ndarje që nuk do e dim se si do t'i seleksionojnë dhe si do i selektojnë hallet dhe problemet që ne kemi, sepse jo të gjithë mund të përplasen në një gjykatë.